Ambasada Amerikane dhe misioni huaj policori CITAP kanë financuar ngritjen e një poligoni të riqitje për studentet të rinj të Akademisë së Rendit Arben Zyrlyftari. Ambasadori Amerikan John Withers ka deklaruar se policia shqiptare ka bërë përparimin në luftën kundër krimit, por ka kërkuar që ajo të respektojë forcën dhe dhunën, duke ruajtur të drejtat themelore të njeriut. One key component of democratic policing. Një përbërës shumë i rëndësishëm i policimit demokratik është respektimi të drejtave të çdo qytetari. Kur punonjësit e policisë ballafaqohen me kundërshtimin fizik në kryerjen e detyrave të tyre, ata janë të autorizuar të përdorin forcën e arsyeshme dhe të domosdoshme për të arritur misionin e tyre. Kjo është një drejtë e tyre natyrshme. Sa forcë të përdoren dhe kur mund ta përdorin, janë të gjitha vendime me rëndësi kritike që oficerët e policisë ndërmarrin çdo ditë. Të tilla kanë më pak se një sekond kohë dhe vendimi për të përdorur forcën duhet marrë duke pasur parasysh që të mos preket e drejta e qytetarit për të mbrojtur nga përdorimi i forcës së paarsyeshme. Policia e shtetit sot ka një infrastrukturë ligjore të standardeve të larta europiane. Dhe në arritjen e këtyre standardeve në këtë strukturë ligjore ne kemi pasur asistencën e vyer të misionit të CITAP. Më parë studentët e rinj të akademisë kryenin praktikën e qëllimit me armë në situata kritike në terren, duke mos patur mundësinë e një testimi. Sistemi i ri që u dhurua Akademisë së Rendit do të testojë dhe trajnojë gjithashtu oficerët e policisë në ndërmarrjen e vendimeve për përdorimin e armës.